është hapur pas ditën e së premtes në Galerinë e Arteve Pamore Nikolet Vasia në qytetin e Durrësit ekspozita me titull Kujtoi. Fotografi të shkrepura gjatë aktiviteteve të estradës profesioniste dhe amatore të qytetit të Durrësit për gjatë viteve 1970-1990, të mbledhura nga autori Flamur Jakupi, ishin pjesë e kësaj ekspozite, hapur në bashkëpunim me Qendrën Kulturore Aleksandër Mojsiu. 80 foto të gjitha bartë e zi, të ekspozuara në këtë ekspozit, përcollën tek publiku emocionet nga aktivitetet kulturore të zhvilluara në Ish-Pallatin Rinia në vitet 70-90. Flamur Jakupi, ish punonjës i artit dhe kulturës në Pallatin Rinia në ato vite, thotë se kishte kohë që e mendon të iden për të realizuar një ekspozit me këtë front fotosh dhe arriti të realizoj. Kisha kohë, kisha vite që më nga smonte një ide, në bas të disa fotove të arshivës time personale që disponoja, edhe pse jetoj prej shumë vitesh larkë Shqipëris, me gjatë mendoja gjithnje që të bëjt diçka për atë periull intensive të veprimtarive artistike kulturore që janë zhvilluar këtu në Durrës dhe konkretisht në Pallatin Rinia. Në këtë arkiv fotosh, ai ka dashur të kujtoj kohën kur në Pallatin Rinia zhvilloheshin aktivitete të shumta, si anketa muzikore aq shumë e dashur për publikun. Pallati Rinia, që ishte më parë institucion i komunitetit musliman, në vitet 67, u ideua dhe u ndërtua me një strukturë mjaft përshtatshme, me një sallë të madhe për rreth 540 vendesh të ulura dhe u krijua një aktivitet i vazhdueshëm. U krijua një varieté që u quajt në fillim anketa muzikore, e ideuar nga kompozitori i njohur në saj kohe, që ishte shef muzike në këtë institucion, Agron Gjunga. Më pas mori natyrën e një varieteje të zakonshme, por specifika e kësaj varieteje që përveç këngëve dhe humorit nga aktorët e Durrësit, kanë ardhur të ftuar nga gjithë Shqipëria, po thuj se të gjithë këngëtarët e njohur të asaj periude, kanë ardhur të deputuar në skenën e këtij institucioni. Ai thotë se brenda një kohe të shkurtër Pallati Rinia u shëndrua në qendrën e zhvillimit të aktiviteteve kulturore, që përfshinte shumë fusha dhe prezantoheshin në të gjitha institucionet dhe ndërmarrjet në qytet. Përveç këtij aktiviteti artistik, mbulonte edhe një aktivitet të gjerë kulturor masiv, të cilët përfshiheshin në veprimtarisë biseda, takime, intervista, mazdite tematike, konkurse, ballafaqime, një larmie e gjerë veprimtarish që jo vetëm zhvilloheshin në sallën e këtij pallati, por shtrihesh edhe më gjerë në shumë e shumë ndërmarrje që dispononte qyteti i Durrësit, sepse në atë kohë çdo ndërmarrje kishte specifikën e vet, kishte një trup artistike amatore që merrte pjesë edhe në festivalet që organizonim ne, në festivalin e stradave, të olimpiadave teatrale, të ansambleve. Ishte një larmi mjaft e gjerë veprimtarish në harkun e 20 viteve që ka jetuar pallati. Pak vite, por krijoi një histori të madhe. Kjo ekspozit nuk është vetëm një rikthim i emocioneve të atyre që shijuan aktivitetet e asaj kohe, por dhe një mundësi e mirë për të rinjt për të njohur të kaluarën.